Ana unë e kom kamera që i këshyri kry ministrin. E, më zëtë e ma, për që sile dyja ja e bjenë, kështë në këtë dereze. E, mërë profesor. E, njeri që e kom more, kom bo, vetë e kom maru. E, mërë profesor. Me shku me su fëtët e temajtista. Zotja Radinaj, veç që në ti kena me të opozitore dhe Ramusha Radinaj. E, fidon... Zotja Radinaj. O, fidon, shka për shëron Ramushi. Ashtë i mërgullushëm. A ti shka pëllot? Po, e këmë su logaritjën e bruto produktit vendor, merëm qëveri. Fidan, Fidan, qëre? Qëre sa po të bëjka lakmija? A, mërë profesor. Zof? Ja, jem dëshfrumi, ara dinamika, ara dinamika. Kam s'ka, me papritën. Fidan? O, Zof? A, papritët me pas dishka të vërtet pe i këty në komunikime, va? Zdi, buri dhe... Që kjo Fatmiri, kjo nuk onë nërmal, jëmë të i thonë, hinë shkruj, qërë nuk hinë asë mi shkru. Fatmiri ju, va? Po, bre. Po, ma shumë opozitin, a bona media të buri dhe ju të analista, se sa opozita. Fidon, a ka opozita? Ka, mërë opozit. Kush jënë, Fidon, në tho? Fidon, qa, ty nëjse, lidhë me krymisin, ashtë në zonë, të folë në telefon, me kam... Po, prof... Fidon, a e kam nim? Jo, si pritë që ka të folë me Lumirin. O, Fidash, o që ka pëllat Lumiri, o që ka pëllat, o Fidan, pëllat, a bëhëm ne e leja ta. O, Fidan, tash, më bëna bashkë këta tjetë lej, pëllat. Që ka pëllat Samia, Fidan? Cëllë Sami bre, bursëm, trishtohë e bursë, Sami Kurtishja? General, o Fidan, po unë nuk mërëna me Sami Kurtishën, po Sami Lushtohë ku. O, Fidan, tash, o... Je me i miri, po me neve jemi me të mirët, patë. O, kuptan, po dhe që je me i miri, po me neve jemi me të mirët. A, profesor. A, Fidan, që të mpilluje? Kena mitë. Që të mpilluje, Fidan? Ja, kena mitë, visu në ti babi kopëzitarë. A, ki mërë në ide? Qo, de, me posi ide, o negro. Jo, falë, që atmosfera shumë down është diqka. Ja, down, s'ki s'ka. Po mdo kështë i befasu, në ashtë të shekipritë. Jam shumë i pasu. O, Fidan, Fidan, dhe që ka pëllot Ramushi. Po? Pëllot, lema mu presidencën, ti moja, kryministrin. Jam, shkëm i marketing, babi, s'kem, qa me folët. Koj, pas ka dihë nona kësaj punë, buri dhejtë. O, Fidan, e ka mu e dinë t'jo, lem kush me kënë se inë fraktë. Ja, pe dinë, qa dihën e buri dhejtë, ingom. Visë të marë shumë i të mirë, a kima t'irë në më në kaldo në e sen. Fidan, a di qka përdu me po? Le t'a bënë opozita një anë këndë kështë publik. Kusht në pëllqen për marë? O, Fidan, është. Ka, ka ropë. Fidan, a bënë me morë pjesë edhe në bre? Pa, që t'a shramej të opozit me mu për e zdanatë me dole t'i në anë këndë, a e mirë. O, Lachmija, bre, djoli jem, se a di visë ku t'a bënë. Ministra më irë dhe, t'a Hazo i Radina, edhe tja? Shëndetje, Fidan. Edhe tja? Kompromisi vetëm është presidenca. Për gjona tjera diskutojmë. Vesëm, ka diskutimit të ella, Fidan. Po, une i kom kërku debat hafun kryeministit, po jo me diskutu për temen politike. Du me diskutu në vëqështjen, Fidan, qa po lezohë shumë. Nalja, nalja, mirë shumë, zotë Radina, nalja. Fidan, atë qërim bë një partid, jo li jam të urë. Le, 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 qërë partid, din...